Dieter Milionjes përjetshme të shqiptarëve ndaj dëshmorëve dhe heronjve të luftës antifashiste në qenash qërimtare që dhanë jetën për qlirimin e vëndit dhe për një të ardhme më të mirë. Është edhe një ditë angazhimi dhe detyrimi jo thjesht për të kujtuar veprën e tyre të përjetshme, por edhe për të kontribuar në mënyrë që Shqipëria të jetë një vend më i sigurt, një vend më i begat, një vend më i lumtur për gjithë qytetarët e saj. Përkulemi me nderim thell para atyre që u flijuan edhe për vlerat të tjera, pa të cilat jeta e njeriu nuk ka kuptim, siç është demokracia, siç është liria nga tirania e krimit, liria nga terrorizmi. Pra përkulemi edhe para bijve dhe bijave të kombit shqiptar që kanë dhënë jetën në uniformën e forcave të armatosura dhe të policisë së shtetit, si dhe atyre që bënë të mundur përmes sakrificës tyre sublime ardhjen dhe konsolidimin e demokracisë shqiptare. E sot mi është dhe një ditë reflektimi. Reflektimi Partisë Demokratike para gjakut dëshmorëve të kombit është vendosmëria për të vazhduar derën fitore betejën tonë për një Shqipëri të lirë, të njerëzve të lirë, për një Shqipëri demokratike, për një Shqipëri të çliruar nga krimi dhe korrupsioni.